video të re ku buri sapo ikën nga shtëpia e do ju marr me vete. Dhe jam un vlogeri. Po maj kamerë e po përqafohemi. Po, po tregom vetëm tullën tënde. Gja e ke filluar bukur. Njerëz do ikim në Sicili. Për shëndetje të gjithëve, ja dhe bajmë bashkë udhëtimin. E kishim bashkë video edhe një herë tjetër. Herën e kaluar e kisha vajtë në Kroaci. Introdurre il biglietto. Introdurre il denaro o la carta. Cenka super plot. Alice. Arita. Della vostra completa. Edhe më në fund erdha, tani do presim bagazhin edhe po mpret reprezentanti jashtë. Ej, sto uscendo, eh? Kjo është Giuseppe, është reprezentanti im, edhe për respekt të i them Gjagjaj. Giuseppe, son amico di Klajri. Oh, mamma mia! Është ky përpara që ka humbë valigjen, edhe nuk i ditë pse e ka lanë me makinë hapë ashtu. Dicevo, non ci fate caso, lui è fatto così. Senza di Angela, quasi dice, quando il gatto non c'è il topo balla. Lui ha cominciato a ballare adesso. Sta facendo le riprese? Sì, sì, fa le riprese. Ma në fund në hotel, do i kitë hajë herë, në kjetër do të matë, do i baje edhe room tour. Krivania ku unë punojnë dark, një televizor, kravati, si që shikonin gjithë në stil kafe, ku mund t'i varim roba të gjanët, edhe jasha kasaforta këtu. Përse kjo është banja me mozaik. Këtu është gjithë pamje Palermos, si që shikonin, ja, kjo është gjithë Palermo. Unë bajmë banjo. Ju pat pishinën të thoni, banjeti, ban. Unë normalisht arinuron të darkës, kështu që nuk kam të hidhëm në pishinë, kështu që nuk baj jetë, baj shof tjerë që baj jetë dhe unë punoj. Kaq për me, tani do shkoj t'i ki thaj në restorant, se këtu është edhe restoranti. Qa po ban? Po mendoj si të rrugulloj vlogun që më dojgjën. Angela është prapë me nerva me mua, se i dojgjë vlogun. Pa dashje. Edhe erdhi më në fund, ja, me zi për e prisja. Edhe salat. Mos harrojmë për para salatën. Tëni ora 9 e darkës, po hapi qik valigjen, tru dhe pak roba, se do jenë rrullosur të gjitha. Që këtë thuash për karrierën time si poet? Duhet të publikosh liber të nxjerë më koma më shumë letë. Me gjithë poezit e mija t'i mbledhim. Jes nga dita tjetër. Ora është 7:10 edhe do bëhemi gati. Tani do shkojmë të hajmë pak mëngjesin. Giuseppe, buongiorno! Ehi, buongiorno Clyde, come stai stamattina? As vedo che persona ci complet, sto cac mia, cac ambel. Però fammi una cortesia, parla bene quando sei con me perché non capisco una mazza. No, no, sto traducendo quello che dico prima, va bene? Ah, fai traduttore simultaneo allora? Sì. Për i them që për këtheja të që që them një italisht që të kuptoni edhe juve. Edhe këtu përgullën makinën me plakat. Vini dhe, këtë matina ti ofro un bel kafe. Ja ka edhe lepra tu? Tu e Adriana? Sto scendendo. Benvenuti a casa mia allora, eh? Ciao Adriana! Che fai? Che fai? Ciao, buongiorno! Buongiorno! Tani, sa mëruam kafen, karguam edhe makinen, edhe këtu kemi Maxin. Vizita e parë marovi. Kemi njetë aty 2 orë, duke folur. Essere inoltrata.
Arritëm të klienti të dytë. Yeah! Ce l'abbiamo fatta! Siamo grandi! Soldi, soldi, soldi! Soldi, belli, soldi! Pepe ka fillu, dietën e vetë edhe për lezon qatë hajë sot edhe për njën keq me farat si tuet kjo shumë e mirë kjo buka, shumë e butë edhe kjo është lokali, restoranti që vim hajmë gjithmonë pina tipike është pesh edhe quhet Pirati tu jemi? Terrasini Terrasini afër, vicino Palermo, afër Palermos si, e vicino Palermo e që vim? Ciao Boban. Editing. Brava. Edhe doja të vëmë me dy sallata. Sa është edhe pepe në dietë. Edhe ja, ç'a morëm. Atëre, provuam shpar edhe nuk doli mirë. Kështu që Pepe i tha, nuk qenë ka i mirë. Nuk e di kishte një shije edhe ato për me na kërku falje. Tani jemi të falur. Ta i maruam. Po është në rrugë, do ikim të klienti tjetër. Edhe për sot marovi ditë e punës, bajti mirë dita se edhe shitëm sot edhe promovuam shumë gjana treja. E tani për të relaksuar pak, do hajmë pak stigjola, që është një ushim siciliana, është street food, me pak fjalë. Edhe këto janë stigjola. Stigjola sono il testino, il budellino dell'agnello. Tan janë brendshme i kecit, i deles të vogël. Atere ishin shumë të mira, ishin 2 shkopa me të këtila, tisht 4 euro kemi paguar, normale pa fatur, pa asisja, sa është i diqka që egziston për i vitesh. Sa një u ktheva në hotel, në shlohë dhe mirë qvike, pastaj do mbaroj me mailit. Do pregatis valigjen, se nesër do spostojmë një qik, kemi qik rrugë, do shkojmë në provincë të Trapani, edhe do vazhdojmë gjirët e tjera, kaq. Hemo, që bane? Mirë e dakti. Mirë e daku, mirë. Mirë se erdhe të vlogu im. Mirë më njëtë të gjithve, nga dita tjetër, po fillojmë ditën e punës. Edhe marovi vizit e parë, me Pepen po qeshim se është një klient që më thret mua klazh, nuk din të më thrasi klajdi dhe po e talu. Jemi ndaluar të hajmë se të vizita tjetër nuk ishte klienti, edhe Pepe tha hajmë këtu. Nuk din e që të nani, mi shpule. Kanë kalu ma shumë se 3 orë, mas që dorëm nga klienti, kisha qikë dhimje koke, kështu që apu të pak gjumë. Morë një aspirin tani, nuk e di ndoshtë nga koha që i herftohë të tjerë ngrofë. Do këthemi prapë në Palermo, do lej valigjen, se sonde do i kitë hajte Pepe. Pepe, ke sta kucinando? Ke sta kucinando? Ah, vabbè, io scendo magari prima. Non cominciamo ad assaggiare, eh? No, no, stiamo facendo un video. Ma complimenti. Cos'è Adriano? Andai, spiegalo. No. È semplicemente l'onza di maiale cotta al latte e i piselli in umido. Edhe sau ktheva në hotel, e kalova bukur te rappresentanti. Sonde është nata e fundit që flej këtu. Nesër mëngjes kam takimin e fundit me disa klientë dhe pastaj kthehem në shtëpi. Grazie per la visita. Grazie a te. Fai un buon rientro e salutami d'Angela. Va bene. Va bene? Ciao. Ciao. Per
përshëndetje nga e premtja ime. Nuk e di çfarë keni parë deri tani tek ky vlog. Sot është e premte, sot gjithmonë do kalojnë kamionat momentin që unë do hap videon. Sot na kthehet burri. Unë kam seancë sentimentare te psikologu, kështu që kam marrë refletoren time si studente e mirë që jam. Nuk jam fokus. Janë edhe bashkët, po ju thosha pas nesër. Sa të gjithë janë duke festuar me familje, me shoqëri. Unë e Klajdi jemi vetëm. Sad. Whatever. Akoma se kam çuar në servis këtë makinë. Lotë tu uj uj uj. Arrita para kohë, por i po pres. Po del kënga e re Elvanës me Noizin. Edhe sepse e kam pritur këtë bashkëpunim vite edhe vite, do me thamë pa fund vite. Shpresoj të jetë një super bombë. Shpresoj të jetë një super këngë, se vetëm atë meriton ky cili bashkëpunim. Po të jetë një këngë nga do zhgënjem shumë. Shumë të zhgënjem nga shoku im Noizi. E kam shok të ngushtë, e kam folur për këtë temë. Edhe Elvanën e kam shoqën time tjetër të ngushtë. Në fantazim tim të paktën i kam, kështu që nice. Ma në fund arrita të makina, nuk ju trukova zbritin se rrath par ishte shumë njerës. E rrath dyt, është zhurm, air, çdo gjë. Jam pak i lodhur, po arrita, edhe mezi po pres të kthejmë në shtëpi. Më kanë arritur edhe pako. Është këtu goca. Non ho sentito niente. Deve essere tuo, che io ho preso delle cose piccole. Voi che te le lascio qua? Arritë në gjitha të pako, po ishim për komshinë, muan vetëm kjo marrit. Unë po prisja dy pako. Nice. Duhet jetë kart kjo. Memorie për kamerat. Mora një 256 giga. Ishte me ullje në Amazon 30 euro. Nga 20 që e kisha marrë herën e parë. Hey Google, metti timer 11 minuti e mezzo. 11 minuti e 30 secondi a partire da adesso. Ma mudane tosso mai. Qui ne tappa adesso. Ire 10 herë, thash që ka ndodhur. Ira se po baja video për te. Ah, për video, për content. Mirë se ju gjeta. Gati shohëm këtore, me zorë për i pres. Hajde, hajde, qa bek, tu ortaj, ortaj. E të përvoj, në u beft mirë. Madonna, sa të mira që janë, petla! I ke ngrejnë gjithë javën ti? Jo, vetëm sot a e një. Bani qik. Që do? Mozzarella e qik domate, kash. Sa mozzarella do? Edhe tani do jenë pak supermarket o... Se si më duke me flokët e drejta, kisha ko pa i berë? Sko ta marrë edhe martën pushim, se mirë që e ka... Ka të marrësh? Martën pushim. Ta marrësh e të martën... A, të keqe nusa, të mere e të mërkurën pushim po deshe. A, mërkurën të marrë. My honey, is ready to explode, plan. Që e ka ndodhur kësaj që është këshu? Da vero, ikve dhe ajo. Na jam prishur tendat, dalin... Ja, sistem shumë kodë për mendimin tim. Po pra... Nuk e besoj dot që gjeta hapi hipo. Buri i më nxori për kafe, e ndërkori në telefon. A, lumja unë. Ne që thoni, nuk blejmë do njerë në konat, t'ju them të drejtën. E, po kishtë nxirë një si tip oferte që për gjdo 20 euro peza, do me thënë gjdo 20 euro që hargjoje, mund të blije një gotë me 2 euro i gjysën. Edhe janë gota shumë të bukura e pranda e vajta, ishte herë e parë që kam vajtur në kona. Shikojni, tani do japë t'ja tregoj. Që këto kushtojnë më duket 10 euro njera. E bilis duheshe karta, unë nuk e kisha kartën e kona, dit, se i thosh nuk shkojmë të blijmë asë njerë aty. Edhe vajta i vura të gjithë aty, i thosh që duhet marrë edhe ato, më tha, ke kartën, i thosh jo, duhet karta, më tha, po duhet karta që s'ben. I thash ku bëjt, më tha duhet të shko shëndeta bësh. E shëqyrë zotit e shko në dlajgje, e nuk ishte njerës, e më tha, s'ka problem, shko bëjt e presim në këtu, që nuk ishte njerës, shëqyrë zotit. Ka këtu brenda kafsh gjarka, edhe ti e mbush më uj për shambull edhe duket kjo, që kjo është brenda të got. Fantas, nuk është gjeja, like, gjeja me bukur, like, ever. Kjo është gota tjetër, edhe kjo është një... Tani, kjo si mund të quet në Shqip, faldeti, nuk e di si që... Do bemi meme, duke. Kemi si se di ka i perlo. Du të shkojmë të gjemi kita?
ora 12, kështu që nuk po ju them mirë mëngjes, po ju them mirë më drek. Nevojë të shlodhesh. Ti kishe nevojë të shlodhesh, unë zgjova pak më herët se Clyde, po e pashu po flinte edhe ja thash, "E futja gjumë aty, çaje t'ia prishësh burrit gjumin s'ka lezet." Dje nuk ju filmova në dark, sepse ç'ndodhi u stërvita, vajta bëra një dush e po flisni me Albionën e me Gestin. Edhe na than të shkojmë ande nesër, qam Pashkët. Unë thash kishim program të rinim vetë me Clyde-in. Mendoja që Albiona e Gesti diku do shkonin, mesa më than nuk do shkojnë më aty ku do shkonin. E dini çfarë? Nuk besoja se do shkojmë çe edhe Albiona shlehone. E më duket sikur ja bezdi tani që po shkoj. Por na than vetë që nuk japën bezdi. Unë barabart ndihem sikur do ja bezdi. Prandaj shkojnë në terapi, ta dini, në psikolog për këto teoritë mia në tru. Nejse, edhe lam çoki do shkojmë aty, po do prenotojmë ndonjë hotel, nuk do flejmë atje, se këta edhe ata na than jo do flini këtu, nuk ekziston kjo si shans. Të nxjerrën ata çarçafe rrobat ket laj Albiona pastaj me dy fëmijë. Muam duket e tepër që po shkojmë, që ta hajmë, jo të flememe. Kështu që idealisht do desha të shkoj të gjej një dhurat bebit, Natan, sepse e di çfarë do Albiona për Natan, edhe preferoj të marr diçka që do kishte qejf sesa të jap thjesht lek. Nuk e di, më duket sikur është diçka që do ngelet për ato muajt që do e përdor Natani, pastaj meru pafshim, po nejse. Do dalim burr, do i gjejmë të gjitha sa. Do mundohem, çfarë do bëj? Pullëm këndeju. Do në t'ule shkëndeju. Sot do ule ma, që ka vlerësosh, që kemi një burë, si unë kape. Erdhe ma, të shofëm po dojgjim do mate, po këtu nuk e di po të thjush unë kanë erdhur sot, apo po i mbyllën. Kemi erdhur vonë sot, se e me zjuar vonë sot. Ka do mate, ja. Nuk ka do mate. Ja ku ka do mate. Ha, ha, të fundit. Ciao, ragazzi. Ciao. Ja, vetëm për këto erdhëm. Grazie. U kthevëm që t'i lem këto në frigo, t'i japëm ti kapibarës ti me këtu të haj, se usha që zjuam vonë e pastaj të dalëm të bëjmë gjërat e tjera. Pranvera bën çdo gjë më të bukur. Edhe një qendër tregtare të lodhur e bën më të bukur. Erdhëm te qendra tregtare. Se unë nuk e di ku ka dyqan për fëmijë. Nuk kam patur fëmijë, nuk kam fëmijë, nuk e di po do kem ndonjëherë fëmijë, kështu që nuk e di ku ka dyqan fëmijësh. E nuk e di ku blejnë gjërat për fëmijët. Supozoj nuk do ket diçka në qendër tregtare, po mos ketë këtu, domethënë nuk e di pastaj. Se nuk është edhe një qendër tregtare madhe kjo, të themi të vërtetë. Ne shohim çfarë do gjejmë e di çfarë burr. E me qemi këtu Media World, se na ka mbaruar ajo që printojmë, boja. Po shofëm ti marrë me diçka sole, se dhe di që i pëlqen të vizatoj, të bëj puzzle, kjo është me ngjitsa. Besoj do i pëlqej. Kjo çfarë është tani? Okej, për atë një gjë që erdhëm dihet që nuk ishte dyqan fëmijësh. Nice. Edhe në shtëpi, kjo ishte dalja jon për sot, të hajmë diçka, se është vajti ora 2, 2:30. Unë kam bluzë me mangë të shkurtra, nga poshtë kam tjetër bluzë me mangë të shkurtra. Va pa jashtë bu da dalë i kosë, në këshu Ha Lushe, ka yru një mizja ti e bezdi? Kësh mizja, Lushe, kësh mizja. Njen! Për sëri rrugëve? Të shkojmë të gjejmë dyqan fëmijësh. Tani kam besim doja dalë, që doj gjejmë dyqanin, jo atë që po kërkoj. Nuk i din basë se fati njerë mund tjetë me mua. Who knows? Një dyqan e gjetëm, ja të shofëm tani. E kishte, po jo fiks ashtu si e desha una. Po shkojmë të një tjetër këtu afër. Të shofë po e ka aty që online, të dyqani online e prenatal më duke të ashtë, e kishte fiks si e desha. Po nuk e di po do e kete dyqani jonë, të shofëm njërë aty e pas taj vendosim. Ideja është t'i marrëm bebit një palestrina, se këte më tha Albiona që nuk e ka, gjithë të tjera t'i ka. Po këto këtu me ngjyra nuk janë shumë stili im. Edhe gjitha këte që më pëlqen shumë, ka ngjyra më neutrale, më të bukura. E i thash paketoj e si dhurat e qavi. Profesionist? Erdi ora, ajo ora i vrapit sot. Sot do bëjmë vrap. Thava tani, po kur dalë vrapon, pastaj pëlca zvape. Ka marrë pizza fureje, se kaluam nga fura kishte pizza hyra mora, se barabartë është pizza night sot. Clyde nuk do jetë në shtëpi sot, do haj jashtë se ka punë. Kështu që unë pizza night, pizza night, pa kufjet nuk dalë una për vrap. Gjithmonë vinja te Spotify muzikën Arani, edhe kam filluar tani të vejë te Spotify të dëgjoj 2000 songs, edhe janë këngët me të cilat jam rritur, edhe dëgjon atje Rihanna, Beyoncé dhe vrapon. E nuk do i marr me veten në vrap.
Maja, ha, Maja, ha, ha. Bresa, bresa. A propos di gjojnë. Borim bëjtë si panxarës herdel, prit shabruj. A, panxarë nuk se zvet. Toj që veshëm, do i vej lavatrice të shpet. Ta programin 15-30 minuta. Akoma edhe tharësja, ka sport fitness. Dan, jam për dush. E, u bën 3 javë që pëbej, edhe kam filluar të shikoj rezultate, kështu që tani besoj që nuk dhe neglizhoj. Se kur shikoj në rezultate, është akoma më mirë. Shikoj një lopën që e lava, shikoj ku është shtrirë lopka ime. Tatan, pizza fore. Hyri kledit light me që do ik, që nuk pulluroj do të përhanjë nësok, se po e mendoj që kur e kam bler. Hërë shumë dysha taj para se të servitem, se pasaj do villja. Janë ato kaloriferët që mora, janë italiane, si ko i njërës. Ashtë janë ato pese ka... Shafti po... Tu i nështë kësë në fetimeno... Mirë mëngjes, jemi me Vanessa, like always. Edhe më në fund do nisemi, ora duhet të ketë vajtur 12, 12 e ca, s'kam lëër buzët. Dheri sa tarim atje, faktikisht duhet të heqë këte në gjaketën që dhe plasë. Sa pa afrojmë i Milano, se më keqë po betë ko. Fruka edhe erë, këtu beka e fëtotë. Unë mora vetë më gjaketën, se unë nisem e 20 grad. Edhe kemi autogrill stop. Lindoria shjeta. Ta këtu se kisha parë do njerë, era e parë. Kushto ka vetëm 7 euro i gjysëm. Morëm Doritos. Aaa, Nutella buiskuito. To i haja të rinia ime këto pezë. Burin, don të hapë Nutella biskuito që i hajt. Kam haruar që shi e kanë. Të mira. Arritëm të hoteli. Eshtë edhe restorant, edhe bar, edhe të gjitha këto. Jo, ja, thjesht hapesh. Super lux, me mega lux, me gjona e duck. Sa pastër që është muri si fillim. Te banja dëgjoni pak zhurmë, por nuk është asgjë. Kemi edhe balkon. Yes! E morë Chelsea. E kam në dorë. E pesa i bukur është hoteli. Me këto pikturat. Mega lux. Mega lux. Na me mua ato. E ma e tjetre. Nama. Jam t'lirë. Sa me jam bërë flogët, qive. Jemi këtu? Po. Mirë se vini, mirë se ju gjetëm. Qërë është ju gjeja e vogël? Fotografi ime do jetë brenda. E tani mos të pëlqeni bluza e lila në të qe. E ka preka Angela, se unë s'mund t'a preke edhe. Bluza me lila, bluza me lila. Tani e ka radhën Albiona. Na mbushët me regali, ragat. E kjo është nga unë për ty që e linde, edhe e di që nuk është kolla e të lindesh. Bellissima! E qualcosa di piccolo. E l'hai ritinata! E per l'Indian era. Fine è così... Bellissima! Ovvio. Cheese! Provo emozione te fara. Ma to... Si është? Sa të shko! Moj, ti e vend me me. Sole, gja nuk esh shumë praktik me këto gja. O më vim frikën ti, moj. E, prit shof djerësën të balë. Jo, pëse që djerës, unë mirë dhjem. Pa du, nësa i vatës ka leske baby. Ju hapën së tani. Angela, kam një pytje nga publiku. Pëse nuk banë përmi? Ja, po ka. Ka nerva. Ku po më qoni? Pse ke nerva? Mos ki nerva. Mos ki nerva. Vendosëm ti të hajmë sushet. Jo them të drejten, po më hajë që një sushi. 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 Një fufi. Një sushi sot. Po, po, goja len, goja len. Si? A, sa dritë bukur ka tani... Se si duket një beba që i vogël sa Natan? E, duket një fëmi falso, duket si kur është kukull, si kur nuk është gjë e vërtet, nuk e di. Po i ndrova panolinë. Bravo, vim shindua. Kjo këtu e ka bërë balkonin pyll, nice. Darkën do e hajmë. Te Sakura Fusion Experience. Experience. Burim mori Natan që tha të pak të në këshu duket si kur jemi dy familje. Me qera. Me qera. E,
me sallë private. Shikoni këtu, e sala private mbyllet dera. Opcionet janë dy, o hajmë tiramisun me te verde, ose hajmë natan. Kemkën e natan. Madonna. Tani kambën e Klajdit. Edhe i shpifen. Edhe çuni, por po thot çaj janë këto madete. Para bart një fëmi deshte të vinte me ne në makinën ton. Kështu që e morëm një fëmi. Vaj signorina, bravissima. Ço po hanre. Leka leka. Kolla girafa. Kolla girafa. Perché ne hanno preso quella col cammello. Ok. Ce l'abbiamo noi. Mundem ti jetoj rehat pa punuar gjithë jetën time, mjafton të vdes të mërkurën. 10 ti devo dare. Jo me para që dola, humba. Nuk mundesh gjithmonë t'jesh queen njerëz. Njeri e queen, njeri e plebea, save. Skeçmen, këto ka jeta. 1, 2, 3 stacione su. Por lejm fitusat. The winner is. The winner is. Ne do shifemi nesër, Duari Vincitan, edhe po i shite me diçka guestit, nuk jemi më shorë, që kaq po të them. Varovi punën. Ora 11, jo 11, ora 1:30 natës. Po mendonin për lojën e dytë, po sa mos lëm na. Kam edhe topin e Milos këtu se mori sole që par nga makina. Si ndihesh në përgjithësi? Lodhur. Të flihet pak. Mirë më ngjesh me rathët e zi, like this. Më duket ka rënë shi në darkë, se më duket si kur zgjova e dëgjova shi. Edhe s'kam kuptuar asgjë, thjesht gjumë bente dhe vap. Dua të pi një kafe tani që të më hapën sytë, tamam. Ora ta lëm këtë super lux hotel, do na mungoj shumë vallaj. Kshu janë edhe hotelet që shkon e fleti kur punon? Disa mi lënë kështu se janë më afër. Mirë mëngjesi dhe me dritë pak më njerëzore. Harova t'ju them që sushi që hangrëm dje. Sushi. Aha, hika una. Sushi që hangrëm dje ishte sushi më i mirë që kam ngrënë në jetën time. Ishte aq i freskë, të shkrieshe në gojë. Po, ishte një mrekulli. Ciao kolege. Ja, nuk e di si ai ishte. Na ishte në garden, më ishte në pjo. Shumë falemderit, me ru pafshim. Ca! Me lukës. Ashensor sken, e nisemi për shpaj. Gjetëm rrugës IKEA edhe erdhëm. Plus që sot është Paskueta, këtu është fest, të gjithë janë në shtëpi, festojnë me familjen njërën tjetrën, kështu që është bosh. Edhe do shofëm e rehatin tonë, sepse po të vishtun e djel të IKEA, bëjt nami. Parovëm puna ty, hangrëm edhe të qka, një hot dog. Vivëm me Coca-Cola-n me refill të IKEA-s, që është uj me ngjyrë kafe. E tani jemi gati për 2 orë. Albiona më kishte blerë këta vezën lindor, që është me karamel të kripur, karamello salato. Më zërë po presë të hapë të provoj të zëmë të drejtën, se nuk e kam provuar do njerë. Edhe në kishte bërë? Edhe në dhe edhe një, qaj qëhet kjo kolomba? Supozoj. Që të regojt që morëm të IKEA. Morëm gota për verë, to këtu që janë këshu këtu, janë si të drejta. Se një ka Albiona edhe ja pëlqej shumë, edhe dy kemi thyer një tre gota të setit tonë. Këshu që dueshin gota të reja. Edhe këto do thyer me shumë, si nejsi. Mora për sëri, varë se për roba drurit, se ju thasha vashavash dhe indroj dhe beti gjitha drurit, për avashavash. Mora pastaj play, për ti hedhur të divanin, dy mora,
kjo ishte 15 euro që është me madhe, kjo ishte 10 euro. Po me që isha aty nuk shkojmë çdo ditë IKEA, i mora ato dyja ti kemi. Një klef jashtëku tjetër jeshile. Kto këtu prej silikoni që ja vën gotave ose frutave kur i pret ose verdurat kur i pret, i mbyll me këto që pastaj i lan edhe i ripërdor sa herë të duash. 1 euro më duket ishin prandaj i mora. Edhe fundit kjo është për ta futur te dollapi, të vesh për shembull gota këtu, sa i shtojmë këmbët e vën gota lart te gota poshtë, kështu që hapet pak më shumë vend te dollapi. Për këtu, po të më pëlqej pastaj do marr edhe donjë tjetër herën tjetër që do shkoj, po thjesht mora një që ta provoj si fillim. Edhe këto ishin blerjet e IKEA-s. Nuk kam nerva tani ti hap të pika, mirë mirë. Ka pjekur dielli. Erdhëm herët sot se nuk ndejmë të më në fund të luajmë Monopoly, kishim lënë që sot të luanim, po tham, po do ulemi të luajmë Monopoly ne të katërt. Do kthehemi në shtëpinë 10 të darkës. E tham të kthehemi pak më herët se te Kredi nisi rresh në punë dhe don të shtrihet pak të shlodhet, të ri të fik trurin, se ishte gjithë javën jashtë si e pat, plus fundjavën ishim në lëvizje dhe nuk u shlodhi shkreti fare. Njerëzit këtu në Itali të vezit i hapim shumë e kopë. Tani mos më kalon mendja, po ja ose më ta dini. Edhe ka diçka brenda. Çokoladka të tjera të vockla të lindorit. Është vezja më e bukur që kam marrë në jetën time. Tak zash. Jashtë është bërë natë, po ja futëm në dyrë të mira gjumë, që ta dini. Do të gjuat i tisë. Ky është pak a shumë efekti. Kam vënë këtu sipër gotat e ujit, poshtë kam vënë ato të cappuccinos. Këtu do vë ato të verës të rejat. Thjesht do ble një të ktill edhe për këtë rafin këtu, edhe për këtë këtu sipër. Nel giorno ti accorgi che